Si është dita jote? Si është dita jote? Dita ime është gjithmonë, jo vetëm tani, ka qenë gjithmonë shumë e ngarkuar me shumë gjëra, sepse në këtë dëshirën për të bërë shumë gjëra, ne kemi punën që dhe takojmë shumë njerëz, për të kontribuar me aq sa ka mundësi dhe për aq kohë sa kam energji, se jo gjithmonë do të kemi këtë lloj energjie. Është një ditë shumë e ngarkuar, e cila fillon patjetër me fëmijët. Si çdo mamë edhe prind, patjetër që ai mëngjesi I herët me të fëmijët është shumë shpesh një torturë. Ai mëngjesi I herët është se kur ti je në shkollë, so okay, do mbaroj, pastaj fillon shkolla e fëmijëve dhe ti fillon prapë. Duhet të çohesh në 5:30-6 mëngjesit, ti do të bësh ushqime, ti do të bësh gati etj. Edhe unë asnjëherë nuk mësohem dot me këtë. Se jam një njerëz që punon natën. E kuptoj. Dhe ne duhet flëm ditën, ne që punojmë natën. Frymëzimi im është natën. Unë, domethënë, gjitha punët që kam për të shkruar, për të bërë diçka që është kreative, kreativitetin e kam, kështu që më bezdis mëngjesi, po e bëj patjetër. Është një ditë në cilën unë sa herë hapen syt fëmijët e mi, them o Zot faleminderit që I kam. Janë 2 fëmijë që janë bekim për mua dhe për gjithë njerëzit që kanë afër. Patjetër me shkollën, drejta në angazhime, shumë shpesh angazhimet kanë lidhje me udhëtime jashtë Tiranës, sepse ne punojmë me 61 bashkitë të Shqipërisë, me gratë dhe vajzat e këshillave bashkiake, me aleancat kombëtare që kemi krijuar. Kjo lloj pune më përball me realitete nga më të ndryshmet, kur ti sheh që shumë pak larg Tiranës është një realitet krejt tjetër, jo vetëm për vajzat dhe gratë, por edhe për gjithë ata që jetojnë atje. Dhe aty të ndodhin 2 gjëra. Në përballjen me realitetin ti e para dekurajohesh, se thua Zoti I Madh, si ka mundësi që jemi në vitin 2026 dhe ka akoma vuajtje, varfëri, apo padrejtësi të tilla, apo mungesë të drejtash njeriut që zbatohen. Është të duket ndonjëherë sikur kthehesh në mesjet. Tjetra është ajo shtysa që ti të bësh akoma dhe më shumë aq sa ke mundësi. Dhe kjo pjesë është një vorbull që diçka të tërheq, diçka të shtyn, është një luftë e madhe me veten, sepse në një farë pike ti kupton që her pas here nuk I zgjidh dot gjitha problemet. Po ke këtë dëshirën për t'i zgjidhur dhe kjo të lodh. Dhe aq më tepër ti që ti nuk qëndron dot kur shikon padrejtësi, edhe je vokale. Trupin e pakët, e brisht, por je vokale dhe nuk ju ndahesh kauzave të tua dhe kjo ka qenë. Dhe kjo është gjëja që unë e di pse po e theksoj këtë në bisedën tonë, sepse ka njerëz që I thyen një ngjarje, edhe një ngjarje e rëndë, edhe një ngjarje që pikëlloi të gjithë. Patjetër nuk krahasohen dhimbjet edhe ajo që ndodhi për ty, për fëmijët e tu. Për njerëzit e ti dashur, familjen e ngushtë, po të gjithëve na pikëlloi ketë, je parakoshme, pa merituar. Por ka njerëz që I thyen këto gjëra. Më duket sikur ndoshta në ca gjëra je heshtur dhe do flasim. Ke ato të tuat. Por nuk e hequr dorë nga të qenit aktiviste dhe nuk e hequr dorë nga fakti që kur e sheh një gjë që s'shkon ti flet. Nuk rrit dot me një anë. Jo, është diçka shumë interesante. Si ja dole, prandaj e them këtë, si ja dole që gjithë ajo që ndodhi, ti të mos bie, të mos zhdukesh, të mos fshihesh, të mos thoj o bo kjo, por po vazhdon përpara, çfarë? E ka menduar, nuk është se ka menduar. Ti e ke menduar të tërhiqesh? Jo të tërhiqem, po të mërzitem aq shumë sa të mos kem shpresë që gjërat mund të vazhdojnë të jenë ashtu siç kanë qenë. Është në kohët e para ti mendon se, domethënë, jo mendon, por realisht të përmbyset e gjithë bota që ke njohur, të përmbyset. Veçanërisht marrëdhëniet siç kishim unë dhe Gerti, se ka fatkeqësi edhe shumë më të mëdha se kaq dhe unë jam shumë e vetëdijshme, që nuk jam as e para as e fundit. E qartë, po. Thash unë kam lidhur aktivizmin tim dhe eksperiencën time me shumë njerëz, cilët I kam njohur që kanë sfida shumë më të mëdha se sa unë. Dhe realisht kjo gjë më ka bërë edhe që të qëndroj pak me këmbë në tokë. Sepse sfidat që njerëzit kalojnë janë edhe më të mëdha. Dhe unë kam patur modele njerëzish shumë të fortë
të cilët më kanë ndihmuar shumë edhe në këtë kohë timen të dhimbshme edhe furtune mes vetes. Dhe mbaj mend të kam treguar dhe një herë tjetër pak kohë pasi ndodhi e gjitha kjo fatkeqësi që më shëmbi komplet të gjithë realitetin, unë duhet patjetër që të shkoja, kisha një angazhim cilin duhet ta bëja patjetër si mbaronte viti, dhe shkoj në kufi me Ukrainën, ku ne punonim me të rinj të cilët ishin nga Ukraina dhe të cilët ishin nga rajoni. Ata nuk më njihnin dhe kjo ishte një gjë që mua më ndihmoi shumë, sepse ata nuk e dinin se çka kisha kaluar unë dhe thash nuk do ta ndaj me ata. Por ata filluan të ndanin realitetin e tyre, edhe filluan të ndanin faktin që ngriheshin me sirena në mes natës në mëngjes dhe një nga gjërat më të bukura thanë shoqyr që jemi këtu, që arrim të flem një natë të plot. Filluan të më tregonin, më ka emigruar X, më ka vdekur Y, më ka të gjitha të realitetin e tyre të përditshëm, i cili fatkeqësisht po zgjat edhe kaq shumë, dhe aty kuptova thash sa shumë halle ka bota dhe ka njerëzit, edhe kuptoj që nuk isha vetme në këtë gjë. Dhe kjo më ndihmoi shumë që të rimerja pak edhe vetdijen që ka gjëra që ndodhin, po që ti duhet ti kalosh, siç e thash, edhe për të nderuar, sepse unë e di se çfarë do të donte Gerti nga unë. Dhe një nga gjërat më të bukura që na ka lënë, unë ta kam thënë dhe ty në intervistë, ai na ka lënë kaq shumë dashuri, sa megjithëse nuk është këtu fizikisht, na jep forcë çdo ditë për të ecur përpara, jo vetëm mua, por të gjithë atyre që donte dhe që e kishin afër. Kështu që modelet e gjithë këtyre njerëzve, modelet e gjithë atyre grave që kishte ndodhur e njëjta gjë, edhe të gjithë ata njerëz që kisha rrotull, që më njihnin por edhe nuk më njihnin, më dhanë një forcë të jashtëzakonshme që të ecja përpara, por kjo nuk do të thotë që unë s'kam patur sfida, edhe fakti që duke mirë nga jashtë, nuk do të thotë që është e njëjta gjë nga brenda. Kam patur shumë sfida, kam patur shumë padrejtësi, të cilat nuk mendoj se i meritoja, kam patur shumë momente edhe dëshpërimi, po edhe frike në këtë realitet të ri, por janë gjëra që tash kam patur fatin t'i kaloj, sepse njerëzit më kanë dhënë forcë, edhe është diçka shumë e bukur që je ti gjithmonë që ju jep forcë njerëzve, dhe momentin kur ti ke nevojë ata të kthehen mbrapsht. Dhe kjo është shumë e bukur. Ke pasur shkënjim? Pritshmëri ndoshta të caktuara nga njerëz caktuar të cilët mund të jenë zhdukur në një moment caktuar? Po, ka patur të. Ke pasur njerëz? Është interesante që të ndodh me ata që ke më afër dhe mbështetje më të madhe merr nga ata që ke më larg. Kështu që ka të tilla, megjithatë unë jam mësuar ta absorboj dhe këtë lloj gjë dhe ta pranoj, sepse në fund të ditës neve bëjmë zgjedhjet tona, secili prej nesh e zgjedh një jetë dhe unë besoj tek zgjedhja. Nuk besoj që gjërat janë ashtu siç vijnë etj. Të ka lënduar që njerëz që ti ke pas pritshmëri në një moment uftohen, u larguan. Unë jam mësuar, thash, ne jemi njerëz që punojmë me shumë njerëz. Domethënë në ditën time unë mund të njoh 20 njerëz të rinj në çdo ditë. Edhe në një vit nuk e di se sa shumë, se ne punojmë edhe në Shqipëri dhe në rajon edhe në botë, edhe njeh realitetin nga më të ndryshme, njerëz nga më të ndryshme, dhe kur më pyeset dikush çfarë punë bën, i thash, di se është puna, kjo puna jonë, i thash unë, është menaxhim krizash. Se kur je me shumë njerëz ti duhet i menaxhosh, duhet negociosh me njërin, flasësh me tjetrin, sidomos politika që ti e di mirë se si është. Sidomos kur punon me të gjitha partitë politike, flet me njërin i mbetet hatri tjetrit dhe tjerë, kështu që unë jam mësuar edhe të zgënjehem nga njerëzit, edhe të negocioj, edhe t'i bashkoj, se gjëja më e bukur që arri unë është i bashkoj. Po tek marrëdhënien personale patjetër që ti të vret pak më shumë, po e ke krijuar këtë lloj, e kam krijuar, edhe kjo është fal punës. Edhe ma kishte krijuar këtë lloj mbrojtje, këtë lloj. Dhe ndodhin gjithmonë, nuk është jo vetëm këto raste, gjithmonë. Që kur je i vogël, të ndodhin zhgënjimet me njerëzit e afërt, por duhet të mësosh që ca gjëra ti lësh të ikin dhe të investosh aty ku realisht ka vlerë. Shpesh ne bëjmë
ushtrim interesant me të rinjt. Është i famshëm edhe në rrjetet sociale. Marrim dy kupa qelshi dhe tek njëra hedhim disa guriçka të vogla, të cilat janë gjithë njerëzit e mirë. Pra, je e mirë, të duam shumë, je shumë faleminderit për mbështetjen e tjerë, të gjitha gjërat e mira që na ndodhen. Dhe i kemi të dyja në dorë. Dhe tek njëra hedhim vetëm një ose dy që janë ato gjërat e këqija. Dhe her pas here kemi tendencën që ndodh se këtë tjetrën e kemi plot me gjërat mira, të merremi vetëm me këto të këqijat. Nuk ka inat ky, pse më shau ky. Ne që jemi njerëz publike dhe rrjetet sociale na dhëm shumë, se ndonjëherë të pana që ka dhimbje kjo. Ka dhimbje, por ti duhet mësosh të investosh tek ato që realisht peshojnë më shumë në jetën tënde. Duhet kuptosh se cili është momenti kur ti duhet i ndash. Patjetër që edhe këto duhet t'i adresosh në momentin e dur, në momentin që si adreson duhet t'i ndash dhe të merresh të investosh tek ata njerëz cilët vlen për jetën tënde. E bëj. Kam filluar ta bëj seriozisht. Dhe të ka dhënë rezultat. Më ka dhënë rezultat sepse dy gjëra ndodhin. Ose ti e bën dhe arrin të t'ja dalësh në jetë në këtë kohë ku ankthi ka shumë problematika dhe unë e shoh edhe tek të rinjt shumë, jo vetëm tek ne. E vërtet është. Ose do t'i largosh, ose do t'i mbash për brenda dhe do të dëmtojnë ty. Kështu që është një zgjedhje që ti e bën. Do ta largosh këtë gjën ose këtë person apo këtë situatë e cila do ta zgjidhësh nëse se duhet ta largosh, ose do të bëj dëm ty. Dhe është zgjedhja jote, do të dëmtosh veten apo do ta largosh. Kaq e thjeshtë është, megjithëse ne bëjmë shumë komplikuar në